Fëmijët me çrregullime në të dëgjuar do të kenë mundësi për herë të parë të ndjekin arsimin e mesëm. Një kurrikul e re gjuhës së shenjave është zhvilluar dhe akredituar nga Ministria e Arsimit, duke i hapur rrugë ndërtimit të një gjimnazi të posaçëm për këtë kategori. Jemi në 99.99% që vitin e ri akademik do të ketë një edukim të vazhduar, pra hapja shkollës së mesme. Përsëri fakultetet tona të edukimit janë duke nxjerr kapacitete mësueshësish ndihmës, të cilët do të jenë patjetër në mbështetje edhe këtij target grupi. Në konferencën kombëtare dedikuar çrregullimeve të dëgjimit të fëmijëve, theksi u vendos tek tre shtylla kryesore: parandalim, identifikim i hershëm dhe trajtim të patologjisë së humbjes së dëgjimit. Së fundmi, në QSUT është instaluar kabineti i audiologjisë, ku fëmijët me paftësi në dëgjim marrin shërbimin e implantit koklear. Disa prej ndërhyrjeve që kanë një impakt mjaft të rëndësishëm, siç janë vaksinimi i fëmijëve ndaj disa smundjeve si fruthi, rubeola, meningiti, parotiti, vaksinimi i vajzave adoleshente apo para shtatzanis për rubeolën, apo testet depistuese për sifilizin dhe smundje të tjera infektive gjatë shtatzanis, përmirësimi i kujdesit prenatal dhe perinatal duke përfshirë gjithë ekzaminimet depistuese gjatë shtatzanis dhe diagnostikimi i hershëm e fëmijëve që kanë probleme me infeksionet e veshit të mesëm, rrisin mundësinë e reduktimit në minimum të aftësive të tyre dëgjimore. Gjatë këtij viti, janë planifikuar që të kryen rreth 20 implante kokleare, prej 5 prej të cilave janë realizuar që në muajt e parë të këtij viti. Ka 20 vjet që ne punojmë në këtë fushë, duke bërë më të mirën si në fushën e arsimit, ashtu dhe në fushën e përmirësimit të shërbimeve. Ambasadori italian në Shqipëri thot se integrimi i këtyre fëmijëve që nuk dëgjojnë në shoqëri mund të arrihet nëpërmjet aktiviteteve sportive. Sofrono di questa patologia, potranno. Shumë fëmijë shqiptar që vuajnë nga kjo patologji mund të përdorin sportin si formë mësimi dhe përsjellje shoqërore. Do të jetë rëndësishme të punohet në partneritet. Në botë 3 në 1000 fëmijë lindin me humbje apo me çrregullim në dëgjim, por 60% e tyre mund të parandalohen nëse kapen dhe trajtohen në kohë. Këshilla kryesore që ekspertët u japin nënave është kryerja e të gjitha ekzaminimeve dhe vaksinave të parashikuara për fëmijët dhe gratë shtatzëna.